Java po merë fund e postime gjatë kësojave janë të shumë të në Instagram nga artistët tonë, e ne i vequam këtu. Adrian Gogja postoi këtë foto si të filmi Titanicut, vetë se i vetëm, e në foton e dytë nga tregoj se kalle quhet projekti i tij i ri. E në tjetërën tregoj për punët që po bëhet për klipin e Florianit dhe postoi këto dy video gjatë gjirimeve të klipit të Florianit të vogël. Kida gjatë kësoj jave në Shqipëri në koncert. Kjo është një video nga kjo mbrëmje. Eledri postoi një foto gjatë provave finale në Top Fest. Kjo e dyta live prej Top Festit. Tjetra me tre çmimet në dorë. Dhe kjo video amatore në momentin e çmimit kryesor. Ai gjithashtu ishte në Cyre dhe kjo postimi i projektit të dhurata dorës nga ai. Ermalin di e mirë me njërin prej postimeve të ti. Tjetra Ermalit u relaksu. E normal me çmimet është njëri prej postimeve të ti. Njëri nga postimet e Dafinës është ky me Lumi Bin, tjetri me përshafimin e DJ Flow. Dhe këto dy video me Dub Smash janë dison nga postimet e Dafinës. Surely you can't be serious. I am serious. And don't call me Shirley. S7 Saraci, njërin nga postimet këtë javë, e kishte bashkë me të dashurën të tij Lorenën. Ky postim i këngëtares Lorin nga fotot e realizuara me veten Osmanin javën që shkoi, është postimi i Lorit në Instagram. I dyti bashkë me Shpatka Sapin, kënga premierë të shtunën në kanalin YouTube me siguri tashmë që e keni parë. E Capital T publikoi për projektin e dhurata dorës, postimi tjetër nga Berlini. Adrian Bujupin e kapi të nxehti e heku maicën e gjithashtu i postoi disa foto nga këto momente. Pas kësaj na paralajmëroi për një projekt të ri që ai po vjen shumë shpejt me këngën Apo Don Me. Kozman dhe Tuna është postimi në Instagramin e Kozit, tjetri bashkë me këngëtarin Gena dhe i fundit drejt për drejt nga frizeri, e Jëng Zerka postoi për projektin e dhurata dorës. Ndërkohë MC Kresha postoi këtë foto bashkë me Kimani Marlin. E këto dy foto në Instagramin e Nora Istrefit në ditëlinjen e një shoqes së saj. Zajmina ka filluar pushimet, postimet të nxehta nga ajo, e në njërën nga postimet në përshafimin e dikujt, që se dim sakt se kush është, por që kuptohet që është i dashuri i saj. Lumi Bi normalisht që postoi për çmimet që morën në Top Fest, me tjetrin Halotu Festu ka shkru poshtë fotos, me tjetrin bashkë me Ermalin dhe bashkëshortet e tyre, pos kësoj edhe Lumi postoi për projektin e ri të dhurata dorës. Tuna sot herët ka shkru bashkë me këtë postim, tjetri është ky Ninjat, bashkë me Kozin dhe Genën është postimi tjetër, e vedo që sheni Kozi bashkë me Tunën duke valzu bashkë. Lërgëll San ka shkruajtur poshtë këti postimi. Peko dhe onë shoku jam ai vogël po shumë angull, nuk po ja den hallin vetit po kapët me pitbulla. DJ Blunt ka postuar këtë video dhe gjithashtu këto foto nga Oslo. Së shpejti fuga në qeveri është postimi Vedatit të Stupcave. Unë jam reflektimi ëtë në postimin e parë ka shkru Era, ky është postimi tjetër i saj, e në tjetrën ka shkru nuk bën me ik nota pa një mirror selfie kur qysh. Në postimin tjetër Era e animuar dhe gjithashtu kjo foto nga Top Festi. Kaq kishim nga kjo javë miq, takohemi javën që vjen shumë shpejt.